Po burr, hajde ulu pak qëtu se po dojna me fol diçka për Lirikën. Po, ha. Nuk kom çka me folë, gru. Çka ka pas me bo, ajo e ka bo. U turpnu, u zhgënjy. E tash, me të merr vesh vetë. A je tu e ditë bre, se çika jonë a tu u zhduk çdo ditë. E a tu ra në shtrat çdo natë, pa hangër, pa pi, pa fol. A e din ti bre çfarë gjendje është ajo? Me pranohet krejt, se ka marrë rrugën e gabume. Me ta pagun çmimin ajo, se s'ka mo fjalë prej meje. Hajt more burrë, mos u ban edhe ti si guri. Ti a e ki harru qysh a kon ajo e vogëla? E krejt ditën o dalë tu të prit kur me ardhë, kur po vjen ti prej punës. E tash s'don me pas veten pasqyrë. Unë jam konë qaty gjithmonë. Edhe e kom mësu se çka është nderi. Çka është familja. Po ajo këto e ka shkel. A e din çka më ka thonë? Nonë, tha, nuk po muj m'u çu prej shtratit e po nihem sikur dikush me ma marrë shpirtin. Qështu më ka thonë mu. Qështu më ka thonë. Ajo vetë ja ka marrë shpirtin vetit. Nëse ka shti dikush me vepru ashtu. O burrë, Lirika nuk a kriminele. Ka gabu, e krejt gabujnë. Edhe unë pse m'ja kthy shpinën? Aja ka nevojë për neve. Për një fjale, për një përqafime. Përqafim. E a din ti çka është përqafimi? Ajo është respekt. E ajo nuk na ka respektu neve. Po të donte me na pas neve përballë. Nuk i shkon sot tu rritë me marre që na ka marrë këtë ftyrën dhe këtë mahallën. Mahalla mos ta prejnë menjen hiq. Se s'ka me të dhonë bukë. Lirika gjaku junë, i jemi e juti. Ashtë fëmija junë, e ti po sillesh i ftoftë si me kon i huj. Ma, ma, mos ja nis. Se unë e di mirë qysh ka shku kjo punë krejt. Se unë e di çdo hap t'sajna, unë e di çdo rrenë. Se unë e di çka ka bo ajo në fshehtësi, ajo ka lujt me neve. Jo veç me ty, po ajo ka lujt edhe me mu, ka lujt edhe me fjalën teme. Ka lujt me nerin tem. Ajo ka tradhtu burrin, ajo tu menu ajo. Nderi nuk a diçka që thyhet, se nuk e qet dikush një hap të gabum. E nderi jonë është dashnia për fëmin tonë. Edhe kur bjen, edhe kur ngritet, po edhe kur dështon. Nderi është qysh të sheh bota. A po të shkon mendja ty qysh po na shohin tash? Unë s'po du me jetu për botën, po du me jetu për çikën tem. E nëse na jena tu e lonë qështu ajo ka me hup krejt. Ka me na ike, ka mu tret. Sa shumë keq e burrë, shumë keq është. Ama s'erdh mo prej asoj ditës me na kërku falje. A me na pru një fjalë të mirë në shpia, me na pru një lajm të mira. Besa nuk po guxon aja, po tutet prej teje se ti s'po e sheh veten çka je tu bo. Ti në vend që me afru çikën, je tu e shty ma larg. E kja po e bën ata me u dridh, e besa me u ni shumë keq. Po unë jam baba i saj. E qysh me pas ajo tutë prej meje? Se të respekton, e të don, se e din që fjala jote ka peshë. E ti këta bash e ki përdorë fort. Ajo e ka zgjidh rrugën për me na turpnu. E po du një sen me ditë prej saj. Pse e ka bo qëtë punë? Pse o kon naive, ka besu në dikan që s'e ka meritu. Ashtë e re, pse me e vra bre për qata? Unë nuk jam tu e vra, do. Unë po tregoj realitetin. Jo realitetet e ftoftësi, se ftoftësia s'ka shëru as kërkan. E nëse ti nuk shkon me e pa sot, Lirika s'ka m'u çu ma kurrë prej shtratit. E ajo gjithmonë ka me menu sikur ashtë vetë. S'ka me menu ma për kërkan. Besa edhe unë kam tutë që një ditë s'ka m'u kthy ma kurrë. Ha bre, mos fol mo qështu, se Lirika nuk është qasaj lloj vajze. E kush a tu t'shty ty me ba qështu? Kush pe shtyn çikën tem me u ndje e huj në shpi tonë, në shpi t'vet? Ti burrë, ti je tu e shty. A ka thonë diçka për neve, ha? Ka thonë, kallzoni babës që unë s'jam e keqe, veç jam e humne. E më ka kap durën e mu ka lut mos ma ktheni shpinën të lutna. Po qysh me fol unë, edhe qysh me taku, mas asaj keq çka ka ndodhë. Me një fjalë, veç me një fjalë. I thu, hajde në shpi bi. Hajde çu, të shkojmë ta hajmë kaj kashore bukë, se mëngjesi a gati. Hajde çu. Hajde, po nisëm. Shkojna për naj kafe, a shkojna me hongër diçka? Jo, po rrim qëtu ma mirë. Jam tu ni keq, Fitim. Shumë keq. Qysh keq? Çka të ka kap në krye, Ahmet? S'po muj ma. Ditëve po më nalet fryma, natën po më del gjumi tu kajt, kom met pa pare, pa ven, pa kurgjo. Ani mos bën drama mo. Boll i ke hup nervat ato ditë. Fol qartë, çka po don prej meje? Po du me ditë çka kemi me bo na dy. Qysh po më lën ti vetë me vazhdu? Po më lën vetë me krejt qit peshë tu e bajt. Unë e lash burrin për ty, i lash shpin, i lash krejt. E tash? Po e di, po kush ka thonë m'i lon krejt? A të kom shtirë me dalë prej shpisë? Ti vetë e ke marrë vendimin, mos harro. Fitim, ti më ke thonë hajde me mu, se ta ndryshoj jetën. Qysh po mundesh tash m'u bo kishe s'kemi fol kurrë? Të kom thonë kur u kon mirë, tash je shumë e hutume. Po më duket më shumë ka kap panika se dashnia. Fitim, unë s'kam ku me shku, s'kam pare, nuk kam punë, s'kam ven ku me shku, nana dhe baba nuk po më dalin përpara. Unë kom met në rrugë, e ti je i vetmi që unë e kam. Po unë qysh me të nimu, ti a po menon që jam milioner a? A menon që kam me të majtë me bukën e krejt jetën a? Nuk jam tu të lyp luks, jam tu të lyp veç me më pas afër, me më tregu çka kena me bo na dy. Qysh kemi me çu jetën, a ki naj plan, a ki naj t'ardhme. Lirik, mos u ngut me konkluzione, normal që kom me menu për neve. Po jeta nuk ndërtohet për tri ditë. Na kena me rregullu, boll m'u qetësu pak. Mu më duhet me rregullu disa punë të mija, puna financiare, disa borxhe, disa marrëveshje, e masanej kur kallxoj, qysh, kena me shku shumë përpjetë. Veç qëta po du me ditë, a je serioz, a je me mu? Po bre, s'isha kon njëherë me ty qëtu hiç, po du pak durim prej teje, s'rritet jeta për një natë. S'po kam as ku me flajt sonte. Më ka met veç ajo dhoma te shoqja jem, aty s'po du m'u kthy. A e din pse s'po du m'u kthy, se po nina si një mbeturinë. S'kom jetu kurrë kështu, Fitim. As s'kom menu me përfundu kështu. Hajt mos fol kështu, jena dy në këtë punë, pse u dorëzove? Pse s'po menon pak ma pozitiv? Kurgjo s'është tu m'dalë pozitiv. Çdo herë që po çona po du me shku te nana. Po masnej po më kujtohet qysh po më kqyr baba. Unë s'kom met kërkun, e di që i kom zhgënjy krejt. E ti je i vetmi që më ki met. A e din qysh po nina, si me konë n'fund detit, pa pikë t'ajrit. Po mirë mëre, hajde qetësohu. Këtë natë hajde flejmë n'banesë tem, e nesër menojna diçka tjetër. A më premton se herën e kalune më the hajde e mas 20 minutave u zhduke. U zhduka se pata punë Lirik, a do me të kallzu krejt jetën teme? A do me të raportu dhe me dhonë llogarinë ty? Apo? Jo, po du me ditë a kam vend te ti a jo. A je me mu për seriozisht, a veç je tu më përdorë sa me ardhë te ti në banesë. Po Lirik, mos e tepro, unë nuk kam nevojë me të përdorë. Mos ma kthe këtë bisedë në skenë filma. A po më don, a veç ato je tu më thonë. Po bre, po du, po dashnia nuk ta mon barkun plot. Duhet me punu, duhet me pas njeri plane. E ti je shka përderdh krejt kohën e fundit. Normal që jam. A s'je tu e pa çka jam tu kalu. Ti je arsyeja që unë e lash burrin. E tash po më thu je shka përderdha? Mos ma kthe fjalën. Ti ke dalë prej asaj shpije se s'ke mujt me jetu aty. Jo për mu. Mos më fajëso krejt veç mu. Po unë jom lodhë tu të prit Fitim. Jom lodhë ditë e natë tu të prit me ardhë me një fjalë. E ti gjithë më thu, prit pak, s'kam kohë, kam punë, kam borxhe. Po ato janë të vërteta bre Lirik, unë nuk po të rrej. Veç pak kohë po më duhet. Besom, kur t'i kry krejt, kam me të marrë me veti larg prej krejtve këtyne. Jena na dy kundër krejt botës, veç pak durim. Po thua, se zemra po më thotë që je me mu, po masnej po më thotë që po më largon. S'po muj m'i besu kërkujt mo, as ty, as vetës. Hajde mos kaj tash, hajde. Jeta është e rëndë. Po na kena me gjetë një zgjidhje. Ti je femën e fortë. Ti më duhesh mu, veç pak, duhesh me pas pak durim. Unë e kam me qitë në dritë, po të betohem. E nëse prindt e mi vinë me m'lyp, babës i ka ardhë shumë inat, nona është tu vujt për mu. S'di çka me bo mo Fitim, nuk e di. Leje familjen, ata e kanë jetën e vet, ti m'ki mu. Hajde flej sonte tënë, e nesër kena me folë si njerëz. Kena me bo një plan, kena m'u qetësu po të premtoj. Alo, ej, ku je more shoku? Jam në vend, çka ka bre? Qysh po shkon ajo puna me at çikën? Po shkon, po shkon, edhe ma mirë se që kom menu, e kam në grusht e kam krejt. Nuk ka me ikë, është e thyme krejt. E kom çu n'atë gjendje që as s'ka ku me shku ma. E di qysh i bën ti punt. Po çka je tu menu tash me bo? Ngom, ajo femër është material bre. Është material i rrallë, e bukur, e pastërt. Është në gjendje të keqe. Njerëz e tu ka me ma falëndru emrin kur ta sjellin ato. A je i sigurt që ajo ka me pranu me ardhë jashtë venit? Mos më don problem në fund, se ti e din. Jo, jo, jo. Lirika nuk ka me kundërshtu. Ajo veç që tu lyp m'u kap dikën. Më ka ardhë tu lut, që s'ka as pare, s'ka as shpi, s'e ka kërkan mas vetit. Ajo të e po që më ka ardhë në dorë. E nëse e merr vesh ajo kush është? Çka ka me marrë vesh, ajo as vetë nuk e din çka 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 është tu i ndodhë. Unë ju them po të çojmë punë jashtë venit, po të nimoj më që unë kam. Ju them po ta jep jetën, ajo e meriton, ajo veç e tund kryt. Tash për tash është e jemja. A je tu e ditë se s'po du m'u marrë me probleme familjare? S'po du me ardhë policia në derë se ti po bën drama me dashni. Shoku, nuk ka dashni kjo, kjo është punë, punë edhe e madhe bile. Po ça po të them, kjo femën vlen o vlla, kjo ka kam ju sjell pare të mëdha juve. Ju keni me pas të dhuratë në fund vitit. Hmm, mirë, mirë. Po qysh po menon me qitë jashtë? E kom bo planin, kom ju thonë që e gjetëm një punë të mirë, me një rrogë të mirë jashtë. Krejt legale, oferta jetës, qysh i pëlqen me ni asaj, apo kupton. Masnej i çon ju njerëz e juj në aeroport unë. Unë e sjell në aeroport, e nënshkruna marrëveshjen, krejt bëhet domon krejt lehtë. Ajo i mshel sytë e nënshkruan qysh është sot e shpërthyme. A bën me qitë në destinim të njëjtë qysh kena fol? Po, po, krejt është gati. Unë veç po du përgjigje prej jush, a jeni gati me marrë Dillën? Dillën, a? Unë menojsha që ma herët. Jo, jo, më duhet me ditë me rrotu pak ma shumë. Me bo me besu që jeni njeri i jetës saj. Me bo mu lidhë për mu. Mas dy ditëve ajo s'vonohet ma. Ka me ardhë vetë, tu menu që po shkon me shpëtu jetën e vet. Hajde mirë, po nëse sjell ti qysh duhet, kena me të përmend me respekt. E dije se Ajo femna siç the ti ka vlerë shumë, shumë ma shumë se tjerat që i ke pru ma herët. E di ajo e ka një naivitet të pastër bre. Ditët e sotit të rrallë gjon kësi tipi. E prek pak në zemër dhe e të beson krejt. E prek pak në dorë e të bjen krah qysh don ti. Mos e tepro tash me fjalime, amo po të besoj, po të pres Dillën. Të dielën po, në ora 7 mbrëmje aty ku kena fol. Edhe një gjë, mos fol me kërkën tjetër për këtë punë. Për mu kjo është mall me çmim të artë. Okej, në rregull, po të lajmërona ma herët, ec tash, se kam punë. Hajde pra flasëm. Tung. I bra Lirik, ndihu pak ma rahat. Po të shoh krejt i shkatru, s'ki as frymëmarrje. Çka u bo puna me ty qështu? S'jam mirë Emin. Shpirtin e kam krejt djegt. Sa ma shumë që po munona m'u çu n'kam, ma shumë po më rrëzon jeta. Ani qysh fol kjo? Mos e mbaj mrena se të plas ma keq. Po du me gjetë një punë. Krejt që jam tu dash për momentin është me punu me ndershmëri, m'u çu n'kam, m'u kthy si dikur që jem kanë. Po s'jam tu mujtë me gjetë rrugë kërkun. A e din sa punën kum shku me lyp, krejt më kanë kqyrë si mall. Si mall? Qysh si mall? Po hajt bre, ti e din qysh si mall. Shkoj me vetë për një vend punës, ata më kqyrin prej nalt deri në fund. Ja nisin me ato iluzionet e veta. Paramendoje, do më thojnë haptas, E gjejmë naj punë, po duhet me pas naj marrëveshje mes neve. A e din sa herë më vike me jau thy kryt. A e din sa shumë kum kajtun. Lirik, mos e fajso veten kaq shumë, jeta është e rundë. Po ti nuk je vetë, ka njerëz që të dojnë, edhe pse ty nuk po duket. Njerëz po. Po burrin tem e kum tradhtu Emin. Qekjo është pika që është tu ma nalë frymën. E kum bo gabimin tem ma të madh të jetës. A din që Ardiani u kon pasqyrë e bardhë. Po unë ja kum mbyllë sytë. Ani Lirik, gabimet ndodhin, krejt i bojnë. Ama jo qësi gabimi, se qeky gabim të ndjek mrapa. Unë e di që ai s'ka me më falë, edhe e di që krejt janë tu ma përmen emrin tem në katun. Çdo ditë tu u përballë me njerëz që po më shohin të shkatërrume, si një femën që s'ka vlerë. Dikush po ma zgat dorën për favore, dikush po ma përmend t'kalumën veç për me ma kryqëzu shpirtin tem. Unë e di që ty të vyn dikush me ta mbajt anën, po ti mos u dorëzo. Kërko punë pa u tut, vazhdo. Dikur ka m'u gjetë një derë që hapet. S'po muj m'u çu ma. Çdo mëngjes po çona me faj, me turp, me frikë. Hajt po them sot kam ja nis diçka e re. Amo kur po jam mesin e njerëzve, po më doket që krejt po më fishkllojnë në shpirt. Si me më thirrë tradhtare, tradhtare. S'po nina ma si njeri, Emin. Mos e fajso veten qështu loçkë. Nuk je tradhtare për krejt jetën që e ki bo një gabim. Ti e ki zemrën e mirë, mos u blloko n'përjetime. U nime, kom ni që po lypin punëtore që atje në qendër. Pse s'po shkojna nesër bashkë? Unë e kam frikë me shku vetë. Kur të shkoj më vjen m'u mshel. Diqysh po m'doket sikur krejt pe din ça kom bo. Ai edhe ti, njerëzit kanë punët e veta, dikush e din, dikush s'e din. Po në fund ditës, punën e gjen ajo që e lyp, jo ajo që mshefet. E leje mo fajin. Ardiani u kon burrë i mirë, po ai e ka jetën e tij. Ti tash duhesh me ndërtu jetën tënde. E kom pas Ardianin në dorë, burrë i ndershëm. Po unë e lash vetë me shku për një emocion të kotë. E tash jam tu u marrë me njerëz që në vend se me më nimu janë tu më shfrytëzu. Si për shembull Fitimi. Ai s'është tu më dalë i drejtë. S'e di mo kujt me i besu. Qysh nuk po del i drejtë, mos është tu të bo probleme. S'po di, ai po thot kishe është tu më nimu, ama jam tu e vrejt që është tu lujt me mu, s'jam tu u ndje e sigurt. Po, jam tu e ni veten mes tutës, fajit, edhe nevojës, për m'u kthy në realitet. Lirik, mos u kap mas njerëzve që tradhtojnë. Një ditë ki m'u kthy e fort. Veç gjeje veten, gjeje një punë që e ki për zemër. E mos i le njerëzit me të përcaktu ty. E lojna nesër në ora 10, shkojmë bashkë me kërku qat punën. Me qef a pa qef, ka me dalë naj derë. Mjafton m'u konë këtu edhe mos m'u dorëzu. Faleminderit Emin, s'e kom ditë që ti më duhesh kaq shumë. Po të betona që nëse e gjej një punë, e çoj kryt nalt, tonë kohën të kisha falenderu. Ti vetëm çohu, se jeta nuk ka me të prit. E mos harro, ti nuk je çikë e keqe, po je e humbun. Edhe të humbnit, gjithmonë kthehen në rrugë. A e din kur kthehen? Kur e kanë dikon m'ja jep dorën. Po. Kush ta dha adresën? Kush më ka dhonë mu adresën, nuk ka rëndësi. Rëndësi ka që ti ke humbë, Lirikë. E kom ardhë me të po me sytë e mi, qysh je tu jetu. Se nona jote, ditë e natë, është tu kajtë për ty. Babë, të lutna mos ja nis m'i fol këto fjalë të rona. Jam e lodhne, s'jam tu mujt mo. E lodhën je, a? E na çka jena? Na, prindët e tu, që jena tu korit për çdo ditë. Të kom rritë me nder moj bijë, me fe, me kulturë. E ti shkove edhe rrëzuve nderin e familjes. Babë, e di që kom gabu, e di nuk pe mohoj, po kërkush nuk ka tu e ditë ça jam tu kalu unë. Jam tu jetu në ditë tmerri, s'jam tu ni e gjallë, me asnjë ditë. E kush të ka faj, a të kam thonë 100 herë. Burrë është Ardiani, burrë i mirë. E ti çka bone, e tradhtove, edhe more rrugën e keqe. Pse po më bën mu ni që s'kam shpirt? Pse po menon që e kom bo me qëllim? Jam kon e humne, e ngulfat. Tash krejt po më kryqëzojnë. Ngom bijë. Nuk kam ardhë ty me ta bo ma zi. Kom ardhë me thonë që që kjo rrugë që je nis ti nuk të çon kërkah. E shoh në frymën tënde që je tu zhduk pak e nga pak. E unë jam baba jot, e unë nuk muj me të pa qështu. Babë, unë s'kam më jetë. Ardiani u zhduk, nuk po më përgjigjet, nuk pe di as ku është, s'po më njeh mo. As me fol me ta nuk më kalon. E vjehrri po thot mos m'ja hup kohën, po më thot që s'jam më pjesë e familjes. Ardiani u zhduk. Qysh u zhduk? Kur ke fol ti për herë fundit me ta? Prej kur më ka qitë jashtë, që më ka thonë mos me shkru, as mos me thirr, as në telefon s'po më përgjigjet, as një fjalë. Marre, marre që s'kena ardhë deri këtu. E ti pse po rrin këtu vetë, e pse nuk po vjen n'shpi? Pse nuk po kërkon falje? Pse nuk po kërkon me kthye gjonat në vend? Kujt m'i kërku falje, babë? Ardiani s'don me m'pa mo, vjehrri më ka përzonë si një pleh. Njerëz në rrugë veç tu marrë nëpër gojë, çdo punë që po kërkoj në çdo vend po lypin favore të dyta. Unë mo s'jam tu mujtë me gjetë as rrugë, as një derë, as një njeri. Pse nuk po na lyp ti neve? E pse s'vjen n'shpi? Na jem familja jote. Ti duhet me lonë krejt ato rrena, krejt ato mashtrime, ata njerëzit që të kanë keqpërdorë. Babë, unë jam tu i besu dikujt tjetër, jam tu kap për ata. E nëse hupi edhe ata, atëherë mes pa kërkan. Kujt po i beson? Mos po të rren kush. Mos po të çon dikush në humnerë. Se shumë mirë jam tu ndi që diçka nuk është tu ardhë era mirë. Nuk e di. Jam ngatrru keq, bab. Shumë keq. Ngo mirë edhe hapi vesht. Se kjo jetë që je tu bo, nuk është jetë. Po të çon në dëm. Po të çon në rrugë të gabume. Ti duhesh m'u kthy te nona, te shpia, te vetja. Edhe Ardioni në qoftë se nuk kthehet mo, jeta vazhdon. Mos e le veten n'dorë të njerëzve që s'kanë as ftyrë as moral. Po, unë s'po muj m'u kthy mo në shpi me atë marre. Ju kum lëndu, ju kum majtë me kry për tokë. Bi. Marre ka bota. Ti je gjaku jem. Nuk ka gabim që s'e njeh koha, nëse njeri kthehet në vend. E nëse ti nuk vjen n'shpi, unë kom ardhë me të marrë me forcë. Se nuk lo m'u zhduk në këtë botë për fajin e burrave që veç janë tu të rrejtë. I merr gjonet e tua, e nesër në mëngjes unë të pres para derës. Po nëse don me ardhë. Po nëse s'don me ardhë, prapë kom m'u kthy, derisa ti të mushësh men. Bab, faleminderit që erdhe. Po, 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 shkoj tash, e kam punën me një falë Lirikën. Po, po, femën e fortë është, bash qysh ju pëlqen juve. Hajt, hajt, mos u shqetësoni, veç prite nesër lajmin. Po, bre, po, e kam e ndo Lirikën, mos u tut. Hajde të. Po, bac, a më i me t'i mu diçka? A më do e përmene emrin Lirik? Po, pse, kush je ti? Kush jam unë nuk ka rëndësi për ty. Unë veç po të ves e e njeh ti Lirikën teme. Lirikën çikën teme. A, po, po, Lirikën e njoh. Lirika është e dashura jeme nëse të intereson. E dashura jote, a? E me çka po dashuron ti çikën teme, more djalë? Me rrena, me premtime të kota, a? Bac, qetësohu, Lirika është tu ardhë vetë me mu. Unë veç pe ndihmoj. Është e humne, e pakuptume. Unë p'i jep drejtim. Drejtim? Çika jem nuk ka nevojë për djem sikur ti. Unë të niva tu fol në telefon, tu përmend femën, punë, n'dorë e kom. A menon ti që s'i kuptoj këto fjalë unë, a? Hajt more bac mos e merr këtë seriozisht këtë çka keni në telefon. Punë biznesin ato. S'kanë lidhje me Lirikën. A po menon që unë jam budall, a? Unë jam burrë që i kom kalu 70 vjet. E kom pa dynjon ma shumë se ti që ke pa ëndrra. Me më fol me fjali të buta se të fsheh zemra. Lirika është gjaku jem. Osht çika që kom rrit me nder e me sakrificë. Edhe di që është e thyme. Për thymjen e çikës tem, unë e bëj hallakon krejt katunin. Se ti nuk je kërkushi me prek shpirtin e sajna. Bac, me respekt, po ti nuk e din këtë historinë. Lirika ka nevojë mu lidh me dikë, ka nevojë mu kap. Jo bir, ti je vetëm një strehë ku po çon me mashtru. E unë nuk kom me të lon. Po ta them drejtën edhe pa dredha. Liroje çikën tem, edhe hjek dorë prej sajna. Mos ju afro me mashtrime, se të vjen dita që s'ki me pas ku me u mshef. Bac, a po më kërcënon a? A po të kërcënoj qysh kërcënon një babë, që tri dekada tu punu me ndjersë e tu rrit fëmijë. Nëse unë zbuloj që ti e ke fut në një punë të pista, edhe nëse e zbuloj që ke me çu në një vend tjetër, atë që je tu e përdorë për interes, besom Zot, krejt jeta jote ka m'u bo e zezë. Bac, po pe dhezi? Jo, nuk pe dhezi. Dheze një Jo, jo, nuk pe dhezi. Unë e kam në, nuk e kam ndërmend, me bo keq. Po veç po du me i nimu. Po i jepi punë jashtë vendit, një punë të mirë. Punë të mirë, a? Po ti kurrë s'mundesh me lidh dy fjalë për rrejt. Nuk jam tu të besu që to di me të thonë. Nëse e prek edhe një herë çikën teme me rrena, as Zoti s'ka me të nimu. Bac, Lirika vetë po don me ardhë me mu. Ajo e ka zgjedh vetë këto. Unë nuk jam tu e detyru. Po pse je tu i mshef gjonat? Pse po flet me to në telefon si me pos një mall? Edhe pse po të premton gjona që s'ekzistojnë. Po të betohna me gjak burrit të ndershëm. Nëse Lirikës i ndodh naj sen, nëse një pikë loti i bie për fajin tënd, nuk ka me të kallxu kërkush ku jam. Se jam i gjithkurshëm kur m'duhet. Po ta them dy herë, po ta them si burrë që nuk flet dy herë. A more vesh ajo? Ku je more burrë? Ka ke hup tanë ditën? Kush a ky djali? A të ka ba nervoz a? Grua, ky është Fitimi, njeri që e ka prish krejt jetën e çikës tonë. Qy, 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 a ky a Fitimi a? E ky të asht ai djali që Lirika ka fol me ta a? Ky të asht ai që e ka nda Lirikën tonë prej burrit a? Ky të asht sherri i sherrit. Zoj, hajde qetësonu, mos gjykoni pa i ditë krejt senet. Unë nuk kam faj për problemet e Lirikës. Ajo ka pas probleme edhe ma herët. Mbylle gojën, para se të vi me ta ndrydh krejt fytyrën. More djalë, ti ja ke marrë mendjen çikës teme. E ke rrejte, e ke mashtrue, e ke çu në rrugë këqija, në rrugën ma të keqen. Edhe tash po thu që s'ki faj. Gruaja jem ka të drejtë. Ti je arsye që çika jem nuk ka burrë, nuk ka shpi, nuk ka qetësi. Ti je arsye që çika jem Po del në rrugë tu derdh lot. E tu u marrë me njerëz të pistë. Bac, mos e bën që unë jam fajtor në këtë punë. Unë nuk jam fajtori, bac. Lirika ka dashtë me ardhë me mua. Ka dashtë me largu prej atij Ardianit. Çka je tu folë more? Lirika ka pas shpi, ka pas burrë, që e ka dashtë. Edhe s'ka dashtë kurrë mu largu prej Ardianit. Zoj, besom, unë nuk kam dashtë me ia keqësu jetën. Ajo ka ardhë vetë. Ajo kanë e palumtur në martesë. Ajo ka kërku dikën për me kuptu. Ty? Me kuptu ti? Ti nuk din me kuptu as veten tande, pa a ki more shpirt ti? Pa a din more ti sa net pa gjumë i ka kalu çika jeme? Ndalu pak more djalë. A je tu di se ça ke bo? Ti e ke marrë me inat e me shti në rrugë të keqe. Po e ke çu në punë që as Zoti s'po mundet me kqyrë. A menon që unë s'i kom pa muhabetet tua në telefon, ha? Bac je tu keqkuptu. Unë nuk jam tu e çu në punë të keqe. Jam tu i ndihmu për me marrë me një punë shumë të mirë jashtë vendit. Punë të mira? Qysh bre nuk po turpnohet goja? Unë i njoh punët e mira t'juve. E di me çka merreni. Po ti çikën tem s'ki me e prek ma kurrë, as me fjalë, as me hije. Ti e ke marrë çikën tem e ja ke premtu botën. E tash? E ke lanë e ke gjujtë si një leckë. Pa shpi, pa pare, pa krenari. E ke lanë që secili burrë m'i lyp favore. A e din more ti çka do me thonë kjo për një nonë? Zoj, unë nuk kom dashtë me bo keq. Lirika ka nevojë për ndihmë, jo për qortime. Po kush ja ka lyp qortimet more djalë? Ti. Ti ja ki sjell qat kohë. Ti ja ki hap plagët asaj. Ngom mirë, se që kjo është hera e fundit që po të flas. Prej këtij momenti e tutje, nëse të shoh me çikën tem tu fol e tu hec me ty, mo nuk i jap llogari kërkuna. Bac, Zoj, unë nuk po du probleme. Unë veç po du me i nimu Lirikës, unë nuk jam armik. Jo, ti s'je armik, po ti je fatkeqësia që i ka ndodhë çikës tem. Po mos harro, se Zoti e ka dënimin për secilin. E unë të betohna në Zot. Për çdo lot që e ka derdh Lirika, ti ki me e pagu. Në qoftë në këtë dynja, e në qoftë në atë dynjanë tjetër. Hajde ti më shumë. Po, e bëj. Veç m'u qetësu, me ditë qysh është situata. O, Zot, qysh me dalë prej këtij momentit, s'po di as çka me prit, as çka me bo. Po, kokna shtatzonë. E tash çka me bo? Ku me shku? Kujt me thonë? O Zot, çka ka me thonë? Ardiani, ai duhet me ditë. Qysh ka me reagu ai? A ka me më pranu tash? A ka me më dasht? A ka me konë e fortë për këtë përgjegjësi? Jo, nuk muj me prit mo. Duhet m'u taku, m'ia thonë vetë. Ai duhet me ditë. Duhet me ditë që është tu u bo babë. Veç, veç m'ia thonë, pa vonesë. Pa justifikim, ai duhet me kuptu. Ai duhet me ditë që unë jam tu e bajt një pjesë prej tij. Një jetë që ka me ndryshu gjithçka. Ardian, po vjen koha me të thanë gjithçka. Koha me tregu që jeta jonë ka me ndryshu për gjithmonë.